Ishtë drejtori Agencisë Sigurimit dhe Inteligencës Serbe e njërë si Bia Aleksandr Vullin ka thur lavte për presidentin Serb Aleksandr Vucic, duke thënë se është i vetmi lider i lirë në Europë që mund të thotë se nuk mund të vendosë sankcione nda Federatës Rusa pas agresionit në Ukrajinë. Kjo është qëndrimi popullit Serb ne nuk duan të jemi pjesë e histeris anti-Rusa, ka thënë Vullin në transmiton Agencia e Serbe Lajmeve Tanjung, si pas Vullin, shefi i shtetit serb, po përbalet me presione dhe shantajet të shumëta nga përendimi për shkak të pavarësis dhe politikës të titë pavarur. Presionet pretendoni shefi, bia si janë të mdha, gjithmonë fillojnë me sulmet mediatike e më pas njësin ekonomikisht duke të requr investimet e huaja direkta duke nga dalsuar investimet, duke kushtëzuar nga dalsuar rrugën tonë europiane deri i tek sulmet nda e zyrtarve individual Serbia, së bashku me Bosnia-Herzegovinën për shkak të Republikës Sërbska e cila përdor veton në presidencën palqe Bosnjake, kroate dhe serbe nuk i kanë vendosur sankcion e rusis pas agresionit në Ukrajin. Vendet përëndimore përpshirë shtetet e bashkuara dhe bashkimin europian kanë kërkuar nga Beogradi zyrtar që të vendosë sankcion e ndaj Moskës për të rështuar kështu në një linj me ta.